momenti nevdekje, zde kura tashofim vdekje na shikjare, dhe kura tashofim se me të vërtet, ajo e cilë në është folë në Kur'an, është gjithë, qenë për tim, gjithë shka e vërtet, dhe nëse kanë qenë prej kriminerë, në të prej njerëzve, që nuk kanë qenë besimtarë të mirë, ose nuk kanë qenë besimtarë hiq, ose kanë qenë prej atyre të cilëve emnin e kanë pas emën muslimani, amë në bepër atyre të kanë pas as pak në të përshmërim me islamin, atëherë të Allahu më gjelari përshkruë në të njerëz, në lëmë të rajë të më gjelune, dhe të shofi shtë të ata të se kanë qenë krimine me isë rëmusihim, bëjnë dhe Rabbihim, ata në para Allahut me kokë të ullur dhe thunë, Rabbe në apsirë në masmihë në orëgjë, fërgjë në o zëmë, në bëmë për e atyre të cilë të shikjojnë, për e atyre të cilë të dëgjojnë, për e atyre dhe në këthe përsëri në dunjohën. Në mërësari kanë për në mëkinur, se nëse në këtëni në këtë dunjohën e në tjetë me të përtet besimtarë të mirë, në të të kërë shofi të përtetën a shikjare, gjojnë të shikjare dhe të kërkojnë të këthehen edhe njëherë milion, dhe ku dhe këthehen edhe njëherë milion dhe tjenë shumë besimtarë të mirë. Andaj për nga mërë e lehi zelan shofët, e khafu ale umetin min badi, për umetin tim të të frigim pas jetës time dhe të të pa ajo koha që vjen, prej kohës pas vdekjes për nga mërë e lehi zelan, dheri në titën e kiameti ka thonë frigim për umetin tim, heful e ime, largimin apo devijimin e udhëhecve të tij. Qofshin ato udhëheqës fetare, qofshin ato udhëheqës politike, qofshin ato udhëheqës të një familje, çdo qoftë udhëheqës, domethënë derisa një njeri për tre vjet është udhëheqës e më tepër, ai që është udhëheqës në Islam. Dhe pejgamberi alayhis salam tot frikë për umetin tim prej udhëheqësve të tjerë. O imanin bin nujum dhe do të frikën të përmetin të të përshkat të besimit të cilën të takenë në bitë mbi ije, apo në ije. Dhe me thamë, sot nuk duhet besimit në horoskopit, që nuk ka shtëpi në të cilën ka një të ri, i cili nuk e njefë qëpar është horoskopit, i cili nuk e lezon të horoskopit, i cili nuk beson në horoskop, dhe me thamë në fatë. O dalarit të ehuaj, o të i përtiva shëhuaj, dhe debijimi i pasioneve, dhe shkuarja pas epsheve, budulluar vëllunç dhe qëfshin e to epshe të barkut ose epshe të organit, dhe në të të njerëzit me të mande dhe dunia dhe të jepen jetën e tyre dhe të kushtim kuj dhe njës pas epsheve, nëse ato dhe tjenë debiljuese, frikën, në shprikë për nga beri, përcënë për umetin nga këtë qështje. Dhe debiljimi i cëllës i pasionit ose hela kjo dhe me thonë i medjes, kur njeri u me medjen e vete nuk e përputhën me Kur'anin, nuk e përputhën me fjallët e pejgamberit alayhis salam. Qoftë ajo është njeri, qoftë ajo është pjatë. Në të tëtë, e onë është njeri, pose poshi dhe me thonë nuk ka vendije, por edhe kur plaket, ajo në përsëri nuk ka vendije, hala medjes vete jebë dhe me thonë përparsi, për para kuj, për para jetët e Kur'anin. Seheri thuhet, mos e bon shkirt veka, pa e bon, seheri thuhet, mos e bon shkirt pun, mos e ty shkirt fjadi, a i hala kujtonë se qdo nuk i thuhet ati, që me thonë ki Kur'an nuk ka erdhë për atë, apo ki Kur'an ka erdhë për sisë dhe njeri të katek, fjallë të Allahu të gjilal ka mes për sisë dhe njeri të katek, kjoftë ajo është në mosh i ri, kjoftë ajo është në mosh plak. Ullë gafle të bërë në marife, dhe që frikohen të për nga meri ma te për është gafleti pas ljohjes, dhe me thonë njeri pas i ke din të vërtet, pas i ke kamësuar të vërtet, dhe përsëri është në hares, përsëri është në gaflet. Kjo të thotë se nuk i mjafton njeri vetëm dija, edhe pse dija është një prej kulmeve të Islamit, por njeri nuk i mjafton vetëm dija. Njeri me dije dhe të përcjellje edhe veprimin. Kjo të thotë çdo punë që ka ta ketë ashtu si ka thënë Allahu, ashtu si ka thënë pejgamberi, dhe çdo largim ta ketë prej asaj që Allahu ka urdhëruar të largohet dhe pejgamberi të largohet. Prandaj pejgamberi alayhis salam çka thotë, e nasu dunyakum fe idha matum tabahu, njerëzit janë në gjumë. Kur të mëquen njerëzit? Njerëzit të mëquen të pingamberi kur të vdesit. Deri atëherë njerëzit janë në gjumë, dërse do më dalë në gjumëri, atëherë kur të vdesit. Në atëherë dhe të shofi, ashtjare dhe mëquen dhe të shofi si gjithë qka ajë dha në këtë jetë, për këtë dunion nuk ishte kur gjonë dhe gjithë qka është të i kalushme. Andaj, edhe tjafirat më të mdej, nësi i pjetën, edhe pasi që kam vdekur, edhe ata janë të zgjumë. Për nga mbede a.s. thot, ata zgjohën me të regon në luftën e Bedrit, kur pasi që u bojë luftë e Bedrit, për nga mbede a.s. i thirë të kjafirat me emna dhe me nëvijemna, komplet emën për emën i thirë të.
ato dikush i ta kanë vdek, ta jërës të Allah, ato të ma ta në gjeshë, jo jo ta, njeri ta kur vdes, ta atër ta më quët, ato ta gjeshë më ta shumë, ma te për të sesaj të gjeshë më kush një i gjahë. Andaj, me emra në fund të ajo gjetët, atër të cilën për të cilën ju në dunion hakaqë. Nërsa muslimanët në dunion hakasin për diçka tjetër, kjafirët hakasin për diçka tjetër. Prandaj Allahu në gjithaj të kontre muslimanëve, që të mos i bëhet hakatin, të mos i bëhet mundimin e ti, veprat e ti, për çka, për atë të cilën nuk e ka të dobishme për ahiretin. Në të të mundohet që ta ketë të dobishme për ahiretin. Tjerë në momentet e vdekjes, njeri nuk e shepet vetën e ti. Pse? Për çka se tjerë në momentin e daljes e shpirtit, shpirtat di vetë nuk u dalin njësoj. Dhe në momentin e daljes e shpirtit, menatit të cilët e marrin shpirtin ka disa dilme menatjesh. Allahu të gjitha në Kur'an i përmendën dhe thotë e ledhine të të rëfahën më në melaike të tangibine, je kujtë në sinamu në alejkëm, të kullur gjennet i bëma këtu të amelun, ka apre atire të cilë më vinë melaike të më mërë shpirtin me të mirë, me putësi, me knasi, në të të kuj njërës të mirë, besimtarve të mirë, të cilë më thuar melaike të sinamu në alejkëm, para se me javar shpirtin, javë në sinamu, U të këlluar gjenne, ju e keni mirituar hirje në gjennet, bima këntën të amelun, në basë të veprave që i keni vepruar. Dhe me thamë, jo vetëm në basë të cëllës, vetëm në basë të dijes, por në basë të veprave që i keni vepruar. Kjo është një formë, që në të thotë se kjene momentin e daljes e shpirtit, ati i paracitet, apo e shep rrugën e vesit të po e ka. Nërse grupin e dit, Allah të gjilari përmendë në Koran dhe thotë, وَلَوْ تَرَى إِذْ يَتَوَفَّى الَّذِينَ كَفَرُوا وَالْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ Ndërsa grupi i ditën, ato të kur vinë melaqet të amarin shpirtin, atyre të cilëve nuk kanë pasur çështjet, i kanë pasur nuk e kanë besuar Allahun, apo e kanë lënë Allahun komplet mazdore, do të thonë janë përbuzës, kufrën në nikën e Allahut të gjirar, melaqet atyre nuk po amarin shpirtin me selam, nuk po amarin shpirtin me të butë, po u amarin shpirtin duke ura aftirës dhe duke ura shpineve të tyre. Që në të thotë se shpirtin e atyre, që edhe shpirti si shpirt nuk dhe të delë njerëzë të meton në të njëjtën formë. Atyre që kanë qenë besimtarë të mirë dhe të delë me putësi dhe me dashurije dhe me melakjeve, nërsa atyre të cilëve kanë qenë kafira, atyre të cilëve nuk kanë besuar nëse kanë qenë për buzës të asaj që Allahu a ka dhënë, atëherë atyre dhe të delë shpirti me rahje, kaftira dhe nga shpinat e tyre, dhe të Allahu të gjirat, dhe të thuet dhe dhuku, adabën e harim, shionja tash azabin i cili gjetë, azabin i gjehenemit. Kjo në të tëtë se Allahu të gjirat në tëtë i dalon njerëzit, përshka se Allahu të gjirat njerën e latë e lirë të mëndër, njerën e latë e lirë të besoj, njerën e latë e lirë të jeti vetëdishëm të veproj, ose të mos veproj. Andaj Allahu të gjirat tëtë në Kur'an, Në Allah e lezit dhe lamin e l'abim, Allah nuk është aj i cili është zullumqa dhe u bëm padrejtësi kuj njerëzve. Njerëzit, mirësit dhe padrejtësit vetëja ka ndonë këtë bitë. Qëftë atë të se ti ka bërë mirësit dhe vetës, qëftë atë të se ti ka bërë padrejtësit dhe vetës, vetëja ka ndonë dhe vetë ka ndonë. Njerëzit vetë ka nëradit dhe vetën në gjennet apo në gjennet. Andaj Allah nuk gjelar vetën qëtar ka thënë. Allahu të gjilat ka thënë se do të ketë njerës edhe për në gjëndet, edhe për në gjëndet. Kjo është tjale thënë në Allahu të gjilat. Ndërsa, Allahu të gjilat i kalon njerëzit të virë se kush ku do të shkuë. Kush të në do të zdjede në basë të kuj, në basë të imanit, në basë të veprimeve të tyre dhe kështu me ratë. Andaj Allahu të gjilat tëtë për zulumqarët të cilët kanë kjenë zulumqarë, të cilët kanë qenë njerës të me thëmë kriminerë, të cilët kanë qenë njerës të padrejtë, të cilët kanë qenë njerës të buzës të të mirëve të Allahu të gjilarë, thotë, vëllëm të rahi dhe dhalemur e fi kameratin mëtë, vëllë me lajë këtë basit u e i dihim, a khrygjë në të në fësikun. Thotë, Allahu të gjilarë, thotë, si ku të të shqipni, thotë, zëmëtjarë, kur atire u vjerë agonia, momenti i dalje se shpirti, thëmë, momenti i dalje se shpirti, dhe me lajë të të jafrohën afër, basit u e i dihim, a khrygjë në të fësikun. Dhe të dhurë atire, ajde të shtahesh, në të një vetë vetën të uaj. Zlumkuj atire të cilë kanë qenë kriminelë, të cilë kanë qenë zlumkjarë, të cilë kanë qenë njerës që nuk kanë njohë të regullat të halalit dhe të haramit, pra zlumkjarë që e të njeri i cilis besër bishë. Pastaj, nëse e ka emri musliman, e ka mirë po vepër, kërkondi nuk i përputhen me islamin. Punët kërkondi nuk i përputhen me islamin. Nuk i përputhet bindje ati me islamin. Qëfar do të bindje ati me islamin?
Përshkapse ka njeri cilë e fare namazën, për nga mërën e kësëram tëtë, kur do të bje ahri më zëmani, koha e fundit. Gjamia të të kenë me mira gjemat, por në mesin e atyre besimtarë së në gjonsh. Kështu e tëtë për nga mërën e kësëram? Kjo të tëtë se do të zëlluntjarë duhet aj i cili, dhe se nuk e vepron atë ja Allahu ka thonë, por edhe nëse bën një formalitet të namazit, aj nuk ka bindje nga Allahu Dhulxhelal. Andaj do të thuhet atyre nga melaqet në momentin, ajo që të agoni në momentin daljes e shpirtit, kur aj metet, dhe me thonë, kur aj nuk e din, nuk është asë minja, asë të haret. Dhe aty do të thimë melaqet të shtahen shpëtojnë dhe pitin tonë. Në një në ndëshë se te i një shumë i forë, në një në ndëshë se te s'ke nevoj për Allah, s'ke nevoj për shpotim, s'ke nevoj për të mërësi, atëherë sot shpotohem e pitin tonë, e ljome të vëzohën e Allah me lëhoni, përshkak se sot i merë një meritën që kemi një merituar një azab shumë të tërpë shumë, dhe me tonë, azabi në përmendet në disa forma në Kur'an, nuk përmendet vetëm një forë, përmendet i dhenë shumë, përmendet që tjekë, përmendet i randë, përmendet i farë, o në këta jetë përmendet i turqë. Se i turqë? Përshka se se cëtë njeri ku do t'i darin për para Allahut dhe për para kitë njerëzve ku do t'bojt hesat dhe ku do t'duket për para Allahut se kush ka qënë. Turpi ku është? Se te e ke pali njeri se e pali namazin. Kur do t'a shohë pështë atë njeri atje se aj nuk pas ka qënë qa njeri që te e ke mendu. Te e ke pali njeri se aj jep nga pasurria e ti. Kur do të shohë për shtesa e nuk pas ka qënë që e njëri që ti e ke mendu. Dhe në tëtë tërpsia do tjetë për ata njerës të cilët në dunja, jenë shef mas namazit si kur janë njerës të mirë, nërsa kanë kemë përqarës të umetit, kanë kemë prishës të muslimanve, kanë kemë veprën e tire, nuk e kanë pas për Allah. Kjoftë a jenë nga i batetet trupore, kjoftë a jenë nga i batetet materiale. Dhe në tëtë se për ata do të ketë tërp, përshkak se në dunja e ke njohëti si njeri shumë të mirë, nërsa aj nuk ka qenë që qaj që ka njohët njerëzit. Andaj ati Allahu Dhulxhelal do t'ja zburoj, dhe andaj duhet për ata të ketë azab të turpshëm. Bima kuntum të kunun ala Allahi bel el haq, por kuntum anajatihi të stakbirun, për di gjoja, njërë është ajo të cilën njerëzit e kanë thonë për Allahu që nuk është e vërtet, dhe në tëtë kafirat duhin komplet. Dhe ata të cilët kanë thënë për Allahun atë që nuk është e vërtetë, dhe në tëtë nuk e kanë besuar Allahun. Këtu janë të gjithë grupet e njerëzve jashtë të musliman për hi në këtë pjesë, në jetë kuranor, dhe tjetër është për kuntum anajati i të stëkpirun, dhe ata të cilët e kanë njoftë Allahun, e kanë ditë, kanë qenë musliman, por kanë qenë kibërli, kanë qenë krenarci, kanë shprehë ndaj kuj, ndaj kudrave të Allahu Gjeleshanu, kanë qenë, dhe thonë, kibërli, apo me një malsin dhe Allahu Gjeleshanu kanë shprehë. Kjo është atëherë kur njeriu, edhe e ka ditë të vërtetën, edhe nuk është përkushtuar ajeteve të Allahu Gjeleshanu, kudrave të Allahu Gjeleshanu dhe të pingamberit të Senat. Andaj, kjarë qyfin nga këto ajetet e Kur'anit, momentet e vdekjes. Dhe në tëtë, një moment i vdekjes është një moment i besimtarëve të mirë. Që në momentin e vdekjes, ato e shofi e rukën e tire. Ajeti tjetër kje përshkruar në Allahum është një moment i dadjes i shpirtit të kjafirave, dhe tjetër moment është një moment i dadjes i shpirtit të njerëzve të cilët të gjuhën, dhe me thonë njerëz munafik apo diftirsh, të cilët njerëzit i njohin si besimtar, njerëzit i njohin si njerëz të mirë, por ata në realitet nuk janë njerëz të mirë. Andaj Allahu Dhulxhelal ne përshkruan se tjena atë moment, njeri ka ta shef rrugën e tij se në cilën rrugë është nisë. Andaj Allahu Dhulxhelal do të gjithë një Kur'an ne përkujton, edhe në përmjet melaqeve të cilët të ta marrë shpirtin ne tregon në ajetet e Kur'anit, se njeri është ajë këtë të ta jetoje edhe një jetë, e ajo jetë është jetëa në mes hesabit, të të thotë para qenetit dhe gjenemit, dhe jetë në mes kujt, dhe jetë në mes jetës e kësaj dunjoje. Dhe jetëa e cila është në vorë për atë pingamberi Aleyhisselam në katërën, kësa ata janë njerës të cilët jetojnë, por nuk jetojnë në kohë si jetojnë ne. Ata të cilët jetojnë në metanë të cilët kanë vdekur nga këtë dunjo, por endi nuk është për kiametit. E ajo jetë qëtë jetë dhe brezëkhije. Për nga mërë a.s. tëtë, Walledhi nefsi bi jetihi, ma entum bi esma aminhum, ja umat, walakinahum la jeste ti une një gjithu. O merit rëdi Allahu anhu i cili kërë ndikjën për nga mërë se u folën të vdekhme dhe tëtë, o për nga mërë tëtë, po ato kanë vdekhme, në që është ati në shkri, ato të më thëmë se u folën, këtë u folën ati, kuj u folën. Për nga mërë a.s. bëmbije, pasha Allahu tëtë në dorë të cili të është shpirti im, o me thëtë ti nuk gjegjën më shumë se sa që gjegjën të vdekhme.
Ато джежне нема шо да се сачи джежен джалат. Што да мир по јутот нук мундет там тим дидјони, ато осе јур нук мундет там дјени ат да цилен ато ел дидјон пре јуш. Кен да тот се пингамере Алекселяв не прошкруете се ата кан дјенен пор етен дидјуарит е кан нелю кур дес и ка та дитан дјенет и каме вете. Дидјон куше вајтон, дидјон куше кјар, дидјон куше промена партмир, дидјон куше чон не пјесте куранит, комплет и като надюме то. Мир по, еде в моменти не даде с женалзе с пингамеле Алекселяв, кога нам сам не на то, мосе жака митни то търтекули, мосе тени то пьесте трупи тати, прош как са етен дьем, сигур ме тен дьял. Тем да тот се, дьенья да ти ем да ги да активе, първеш целост, първеш да волюрит, ако да търтвирит, да живати. Петъм атму ги кан адекатен да юат и табой. Андай, Јете на ворд прсени, да ме там на парачитет на Коран, се хош не јет е цила тјот Берзахије, да на тот јета е цила нирил пријетон. Чтар пријетон? Осе Чемлех не пријетон, осе Джахеннем не пријетон. Аллаху дуќила на тот на Коран, е нару ју оредуна алейхе гудуба ну ашија, во јовете ку мусаату дхуду але фирауна шадар ада, тем да тот се Аллаху дуќила на тот зјарни Джахеннем и тот ата е пријетон. Në mëngjeste në mërëmje. Më tonë atyre u jepet, për nga mërë e njësë nërme përshkruar në disa momente se atyre u jepet një fotelje për zjarit, të më tonë një në mëngjeste në mërëmje. Kuj njerëse të cilë të jenë banor të gjëhënemi? Ku kuptohet banor të cilë të jenë në vorë? Ku kuptohet ajo? Përshka se Allah në gjëratë, o jemë me të ku në saa, e pasi që të bëhet kiameti, të në të tonë, se pare se të bëhet kiameti, është kja zapi morit. Dhe në tëtë para kjo është ajeti cili të regonë se para se të bëhet kiameti, është kja za përgohet. U jo me te ku muza e pasi që të bëhet kiameti, u të hullu are Firavne e Shetelada, hini familje e Faraonit në azapin më të rëndë, në azapin më të fondë. Të në tëtë se në një grup me Faraonit, ata njerës të cilët kanë menduar si Faraoni, ata njerës të cilët nuk e kanë besuar Allahu në gjilat, ata njerës të cilët i kanë parë ajetet Allahu a shikjarë, pëse përmendet të Faraoni, përshka se Faraoni nuk ishte kjafir sa i se dinte se duhet tjetë musliman, nuk ishte kjafir sa i se dinte se duhet tjetë besimtar, si kur kush, si kur e Bujehbi dhe e Bulehebi, ata nuk ishte kjafir, asa ata nuk i dishin të vërtetën, se në islam është të vërtetën, jo, jo, ata i dishin të vërtetën, e dinte shumë kjarë Faraoni se ajo është për nga mberi Allahot në basë dhe i shareteve kje i pa, por Kipri i madhë, me një madhësia e madhe, nuk e linte atë njeri që ajo po i badet. Ose të njëherë në Islam me Tumi, për nga mberi a.s. ka tonë, njerëzit do të ndarje nga seshtë e Allahot, qëfar do të ndarje, të mos i bjerë Allahot në seshtë, gjinafet e mdoja, zëllumet e mdoja që i ka po të ndarje. Kjo është një grup njerëzish, dhe grupi tjetër është atë të cilët i përmendin, dhe me thonë të i përmendin Allahot dhe për nga meri Aleksiram, njerëzit të cilët do t'i bijen në seshtë e Allahot, por bindje dhe Allahot nuk do t'i. Dhe t'a shofisht e saj parën 5 vakët namaz, amon aj njeri namazin nuk e ka, dhe të tëtë se aj njeri bindje dhe asaj që Allahot ka urdhruar nuk existon ka njeri. Në të të tëjnë grupet e njerëzve që përmendin në Kur'an, të cilët do t'a shijen e Bulehebi se pingamber është pingamber, atëherë kur ju frikuar namës se pingamberit, kur birin e ti, dhe në tëtë birin e ti e kishtë nëmë pingamber e Rehizinam. Atëherë a i ta si kur mos të kishtë nëmë të përbirë. Tjetë të tëtë, pse e ta fjallë si kur mos të kishtë nëmë, si kur më i dinte se është pingamber, e zdo kishtë gajle prej namës ati. Mun atëherë pse e dinte se është pingamber, po se kishtë besuar, atëherë e kishtë gajle dhe frikë, namën e ati. Andaj dhe në tëtë kjo një grupë njerëzish dhe grupë njerëzë e në tëtë cilët, dhe në tëtë nuk do të kënë bindi në Allahën të gjithar, edhe atër për nga mërë e sigami përshkruajti, në mesin e muslimanve të cilët tjetojshin në Medine, kishtë njerëz që falishin mas për nga mërët, kishtë njerëz që bëshin 5 atët namaz, kishtë njerëz që asë një gabim nuk e bëshin në namaz, por në zemrat e tire iman nuk kishtë. Ata jenë njerëzit të cilët i përmendën Allahën të gjithar në Kur'an. Andaj, kjo me këtë ajet e Kur'anit, në tregohet se do të ketë një azab në të të në borë, dhe do të ketë azab i tjetër mas mujë, mas ditës e kiametit, apo mas hesapi do tjetë e shetë të nadab. Dhe në tëtë azab i shumë i rëndë, azab i shumë i fuqishëm, të do tjetë dhe me tëmë aji gjëhënemi. Me këtë ajet e Kur'anit, pra në tregohet se njerëzit do të ketë një përjetim edhe ku edhe në borë. Nërsa për kamerë, a një kësë
القبر إما رغبة من رياض الجبهة أو خفرة من خفة النيران بارث الدلوكوش تيتر سنة برمجسة أوسي نير كوش نغا كوش تف الجنات أوسي نير كروب نغا كروبة الجهنم تيتر تطل سنيريو إذن مارد تاكيت نيرو بريكتير أوسي نير بريتين تجنات نسي كاتين جنات لي أوسي نير درمين نير بريتين تجنات نسي كاتين جنات لي بار برسري نوك دو تيت كيو جنات ose nuk do tjetë kjo gjehenemi, a jetë tjetë vetëm një përjetim para ditës së kiametit, që në tëtë se edhe në borë njeru nuk lehet ashtu pa asë në përjetësi. Të ne qëfar punë të ne, vëtirë shpilon i shkoj u rahatis të kse të një jojë, nuk u rahatis, e nësë të të njësin ati, në momentin e dalje shpirtit ati i hishë përdja, e nësë të të shofë shfar ka vepruar, e nësë të të shofë se ku është duke shkuar, të ka të herë të njësin ati, dhe me thonë qështit, nëse ka kjo në gjenetri, atër në përtet nga kjo botë ka shkutuar, por nëse ka kjo në gjenemri, nga kjo botë nuk ka shkutuar, atë do tjenë njërzit që kërkën prej Allahu që edhe një herë të këtëhe në dunjo. Në të nga kjo botë ka shkutuar vetëm atë që ka kjo në gjenetri, vetëm për atë në të që ajë njëri shkutoj nga kjo dunjo, përshka si njëri në kjo dunjo nuk e ditë të kalume në ti dhe të ardhën e ti. Allahu në gjenar, në këtë dunja njeri unë kishte urdhëruar për çështje dhe kishte mësuar për çështje në Kur'an, me të cilët ai do t'i ketë, do pa qetët atë ti të kaloj procesin që duhet atë të kaloj për kësaj dunjaje. Allahu në gjenar në këtë dunja prej njeri unë të cilën e la të lirë, kur e la njeri unë të lirë, atëherë kjo që të sprovë, kjo që të provim, e la në provim. Dhe Allahu në gjenar e kërkoj për njeri unë besim, e pas besimit kërkoj e qëpar, kërkoj adurim. Allahu në gjenar të dukuran, inë në insani në fjehusri, pasha kohën e cila kalon, ecën, shkohën. Me të vërtet njëri më është në humbje, cëli njëri? Nuk janë gjithë njërës për në humbje, Allah në gjelar ka thënë njërës për në gjennet dhe njërës për në gjennet, nërse njëri kja kalon të virë të asdje dhe rukën e vetë. Me të vërtet njëri më është në humbje, inë në ledhine amin, përveç atyre që besuar, la ilahi illallah Muhammedu Rasulullah. O aminu salihati pasi të besuar bon veprat e mira. Do në tëtë gjithë njerëzit tjerë përveç atyre që besuar dhe pasi që besuar do në tëtë jetë në grupë në besimtarve bon veprat e mira. Pse pasi që besuar përshkak se nëse veprat do t'ishte në gjithme me imanin, atëherë një vepruës, një vepruës, do t'ishte tamëm i barabart me një besimtar. Apo një besimtar do t'ishte tamëm i barabart me një vepruës. Pra ndaj të më thonë shumë kjartë është në regullë dhe me sebit tonë, kur dahet qështje e besimit, prezëdës për qështje së veprimit. Qështje e besimit është njëherë qështje në vete, pastaj është qështje e veprimit qështje në vete. Qështje njëherë besimit duhet të ketë besimtari, pastaj do të merën të blesojnë veprat e ati njëriu. Si kur këshin tjenë do të barabarta, si kur të disa mesheve ku i pusin të barabarta, atëherë do vetëm besimit dhe veprimit do të ishin njëta, edhe një jo besimtar, i cili ka tjenë veprat të njëra ka pas, a do të ishte barabart me një besimtar, i cili ka pas veprat të qia, do vetëm ti mungon të, kjo ti mungon e jo. Jo, jo. Në Islam, qështje e besimit është qështje në vetë, këtë e ka mesheve jonë shumë pastrume e ka. I besimi njëherë është qështje pastër, e pastër mërë veprimim. Pse? Se një njëri që nuk e ka pas besimin e pastër dhe bindje dhe Allah në gjelar veprat e ati nuk vle. Lese ba dhe kufri ithmu, njëriu i cili nuk ka besuar, nuk ka gjinove. Qutët për nga vëresëm? Nuk e ka harum rakijin a që s'ka iman. Harum e ka rakijin a që ka iman. Nuk e ka obligim namazin a që s'ka iman. Nuk e ka obligim agjerimin a që s'ka iman. Obligim e ka a që ka iman. Dhe to obligime në Islam i përpushtojnë kuj besimtari. Nuk i përpushtojnë kjafiri s'ka asë në obligim nuk ka. Ajo është komplet është i vijim. Pse? Dhe nëse nuk ka besuar prej atima nuk vlesojnë vepra e mirë dhe vepra e keqë prej atim në liuan. Dhe në to qështje e besimit është qështje në vete. Dërsa, pastaj Allahu në gjelari ka urdhëruar njeriu me të besoj diçka të cilën nuk ja merret logjika të cilën Allahu ja ka lënë shkurpancë në këtë dunjë. Andaj ajetet e Kuranit që i ka thënë Allahu në gjelari, ledhine i këpinune bil gajbi, o ju kimur e sëratë o mimar e zekra në fikun. Para se sa të pali namaz, para se sa të api zekjat, Allahu në gjelari ka urdhëruar të besoj në gajbi. Qfar është gajbi? Të besoj e se pas vdekjes aj do të ketë jetë të vori që se ka pa mesin të vetë dhe që nuk i ka shimua. Pse e besoj e ketë? Se Allahu në gjelar ka thënë, se për nga mbërën e kësiran me kënësuar. Të besoj e se pas vdekjes dhe pas jetës aze do të ketë hesab, ku do të bëjtë hesab se shfar ka punuar në këtë dunja dhe shfar nuk ka punuar, a ka besuar dhe se do të ketë gjennet dhe se do të ketë gjennet.
gjojnë të cilët nuk i ka pa mesi, gjojnë të cilët nuk i ka prek, por i ka besuar vetëm se Allahu i ka përmend. Kjo është e dalimi në mes besimtarëve musliman, besimtarëve tamam dhe atyre të cilëve janë kjafira, të kjafshin ato materialistët, në të kjafshin ato filozofët e ndryshën, kjafshin ato format në të cilët njerëzit kanë shprej ndryshën për Allahu në gjilal, apo janë shprej ndryshën për Allahu në gjilal në pingamere të alisinam. Andaj Allahu në gjilal në e bën me dije se qështje para se me kërkuar për njeriut namazin, para se me kërkuar për njeriut dhëndin e zekjatit, pasurin, para se me kërkuar haqin, para se me kërkuar veprimin e mirë, për njeriut qëpar kërkoj besimin të ketë të mëmë. Kjo është qështje në me thonë dhe binjen të ketë të mëmë. Andaj, në Islam pra Allahu në gjilal në ka qërë ajete kuranore dhe në thotë se në qështjet e besimit të gajbit hejnë gjojat të cilat Allahu në gjelali ka caktuar dhe janë vetëm në dijen Allahu në gjelali. Për gjojat janë atë të cilat Allahu në gjelali ka nërë në dijen e ti, Allahu të të inë Allah, inë hu ilmu sahab. Allahu e dimë se kur dhe të bëhet kiameti. Njeri u sa të që të thutin me Nostradamusa dhe me kiameti dhe me kalendarat të Amerikës Latine se dhe të bëhet kiameti këtë datë dhe qëtë datë. Rejnë e, Islam nuk besonë, vetëm Allahu e dimë se kur dhe të bëhet kiameti. O janë si nërgajte dhe vetëm Allahu është ajë si vizbret të cëllën, begatit, mirësi. O janë e muma filerhami dhe vetëm Allahu është ajë si vizbret të cëllën, begatit, mirësi. O janë e muma filerhami dhe vetëm Allahu ë A, do me thonë, edhe pse njeri u ka arrit që ta dije se çfarë ka në mitë të nënës, në bazë të medicinës e sotshme, njeri u ka arrit ta dije pasi që është krijuar, a jo para se sa më krijuar, kje kur është ajë, do me thonë çfarë, kje kur është ajë ujë. Prej atër Allahu në gjiral e din, po e din Allahu në gjiral edhe çfarë do tje, edhe si do tje, kje do në tëtë se asë një shkencë në punjo, në mund kje në partë të nënës ta dite se ajë fëmija do tjetë fëmijë mirë, apo në do tjetë mirë, a do tjetë zëmunqar, apo do tjetë i krishur, apo do tjetë besimtari mirë. Në tëtë Allahu në gjiral është ajë cili e din edhe ketë, po ma të vri nefësën madha tek si bukaden, e asë kush nuk e din se çfarë do të fitoj nesër, Po ma të ndri nefë sëmbe i erdin të mund, e asti e din në kush se kur dhe të pdes, inë Allah alimë në khabir, vetëm Allah në është ajë cili i kaftur në dijen e ti. Po ma të janë në nefësin e ndë mund e illa bi idhmi blah, dhe asti njeri nuk mundet të pdes një moment para ose një moment pas, përveç se kur e ka dhënë urdin në Allah në gjirar, kitabe më agjela e cila është në Allah në gjirar e shkruar kje para për shdo një njeri, O me njërit të vabet dunja në utihi minha, o me njërit të vabet akhret e në utihi minha. Njëri të qëfar i ka nërë Allahu në gjelal, nuk i ka nërë të meret me momentin e vdekjes. Njëri të Allahu në gjelal i ka nërë të meret me qëfar, ta përfitoj gjenetin, ose ta përfitoj gjenenin. Kjo është problemi me dhe cilë në dhe të meret njëri. Njëri nuk dhe të meret me atë kur dhe të vdese. Si dhe të vdese, vetëm më fiton edhe një smungje psikologike në trupin e ti nëse meret me atë se kur dhe të vdese. Një rrëpë dhe të meret me atë se kur dhe të aqurë dhe betin e ti në gjenet, apo në gjehenet. Në e tam edhe kërë cekme dhe javën e kalonë në dynja, njerëzit dhe të pjesin për një një i ri që kam dekë se shfar kalonë pas. Ndërsa me lakje të cilët e fresin për pas gati se shpirti pjesin shfar ka prunë, dhe me tam përkur për në botën tjetër, shfar ka prunë për atje. Andaj, nuk matet vjeta e një rrëpë sa vjetë ka jetu në dynja. Jeta e njerit nuk matet sa vjet ka jetu. Jeta e njerit matet çfarë ai ka vepru. Bën për avakje dhe një ka vdek shumë i ri. Por në mos shumë të rej, një dhe djetarët më të mëdhej të cilët i shofi më regullat i dios arabe, që ne mësëm dhe stikojmë dhe stikojmë Kur'anin, a i ka vdek vetëm 22 vjeqarë. Mirë për në moshën 22 vjeqarë, a i ka pas të nëta libra e libra e libra, pas të cilët haja, sot e sot, edhe pas 1.000 e sa vjetëve, 1.300 vjetëve, ne mësëm libra të ati, vetëm 22 vjeqarë ka vdekaj. Dhe në tot, a i nuk mereshte me atë sa të jetuve, a i mereshte se si të jetuve. Prandaj Allahu në gjelal që farë tëtë qështja e vdekjes është qështja Allahu, nërsa qështja, vëmë një rritë të vabë dënjën në të himin ha, që kërkosh përblimet e dënjës, përbitimet e dënjës, Allahu tëtë dënjët e japim, po që që kërkor në ahiret, Allahu tëtë në ahiret e japim ati. Ose nërzi shakirin, dhe kështu tëtë Allahu në gjelal do të shpërblem cëllët, ata të cilët janë mirë njohës ndaj urdrave të Allahu në gjelal dhe ndaj mësimeve që Allahu në gjelal në rëzën në Kur'an. Vëllër ju akhëmë Allahu nasi bi dhulbihim matere ka reka me rabbe. Dhe përse dhe Allahu në gjelal edhe dishka tjetër ka, ka di rahmet shumë të mafë. Cëllë është e rahmet i shumë mafë? Kë njerëzve në gjelë edhe një dit jetë, edhe një dit jetë, edhe një dit jetë. Do me tëmë kjo është për rahmet. Për cëllë, për ata njerëz të janë zëmë tjafë. Për ata njerëz të cilët kanë në namaz e pa falë. Për ata njerëz të cilët kanë në ibadet e pa bo. Nuk ua ka dhëmë edhe një dit të mbushin me haramë.
Andaj Allahu Dhul-Gjelal thot, sikur t'u ambeshin njerëzve për të madhe sa gabime kam bërë, dhe për çdo një gabim me një herë të intervenoshin, të dënoshin, nuk do t'kishte mbet njeri për cilën e tokës, do në thot, do t'ishte zhdukur e gjithë krijesa njeri. Walakin ju ahiru hum ila ajrin musamma, por Allahu thot, të gjithë do t'i vonoj deri në një moment të caktuar. Fe idha ajrin hum la yastakhirun sa wa la yastaqdimun, e kur të vonojnë momenti, atëherë thot, asë njëri nuk do t'a vonojmë asë një sekund, po asë ke parë dhe t'a qëmë një sekund. Kjo do të thot se njeriu përsëri te Allahu Dhul-Gjelal nuk vlerësohet në bazë të minutave, ditëve, viteve të cilët i ka jetuar, por vlerësohet në bazë të veprave të cilët i ka vepruar. Walhamdulillahi rabbil alamin.